Për shëndetje nga sofra shqiptare, kam sjellë recetën e turshis speca me lëng, apo sumborka me kos dhe qumsht, një recetë e vjetër tradicionale e gjyshëve tona, e cila përgatitet pa konservues. Përgatitja është shumë e thjeshtë, një turshi e cila do t'ju shoqëroj gjatë gjithë dimrit, cila shkon shumë me buknore. Besoj se kam ju pëlqyer shumë kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Pasi kam bërë mbledhjen e somborkave, i kam larë mirë me ujë. Ktu kam 1 kg 200 gram dhe jam duke i vendosur në dy kavanoze nga 1 litër e gjysmë do jetë mjaftueshëm. Tash marr një të tillë si kjo apo me një thikë të thjeshtë dhe ja largoj bishtat dhe parat, mirëpo me këtë do e keni shumë lehtë. Ja, në për këtë mënyrë i largohet bishtat dhe parat. Ja. Vërehet, mirëpo në qovë se ngeli në mbrenci fora, për sëri do i marë sëmborkat dhe do i loj mirë me ujë. Në mënyrën e një, do vazhdoj me gjithë sëmborkat, duke ja larguar bishtat dhe fora. Gjithë somborkat ju kam largu forat dhe bishtat dhe i kam larë mirë me ujë dhe ju kam largu në këtë mënyrë gjithë forat e ngelura në mbretësi. Tash do bëj një lloj prove se sa litra qumsht do na duhen që ti di masat fikse. Marim njërin nga kavanoset, unë kavanoset i kam nga 1 litër e gjysë, në qovë se doni mund të përdoni kavanosa 5 litër, 720 varet nga dëshira dhe i hedhi sëmborkat. E mbushi gjeri në gry kavanosin, shto, besoj se shmjaftushëm, dhe shtoj ujë. Pra, atë sasi ujit sa na duhet, atë sasi e qumshtit do të na shkojë. Dhe në këtë mënyrë bëjmë një lloj prove se sa qumsht na duhet. Për një kavanoz na duhet 1 litër me qumsht. Pra, tash do e derdhmi ujin dhe kjo ishte një lloj prove. Tash mori një tenxhere të mbushur deri në gjysmë me ujë dhe vendosim në zjarr. Në të hedhim 2 lugjele me kripë të trash dhe vezim zjarin dhe në temperaturë mesatare e lajmë që të vloje uji. Uji ka fillu që të vloje, kam përzier vazhdimisht që të tretet kripa, tashmar dhe i hedhim sëmburka, shto, dhe do i zije për 2-3 minuta. Gjatë kohës së zirjes, i rrokullis herë nga njëra anë, herë në anën tjetër, që të zbuten mirë nga të gjithë anët. Somborkat i kam lanë për 2-3 minuta, kështu tek uji. Tash i largoj dhe i kaloj në një kullojse. Kullojsen e kam vendos një në një tepsi. Në mënyrën e njëjtë bëj zbuqje në gjithë soborkave. Shto, për 2-3 minuta në ujin valë të ndë. Duke i rrokullisur vazhdimisht. Largoj dhe sëmborkat tjera nga uji dhe i lo që të kullohen dikon për 1 orë gjithsa që largohet gjithë uji dhe her pasete i tundim kështo që të largohet uji tepër. Pasi sëmborkat janë kulluar mirë, atëherë dhe i vendosin në për kavanosa. Kavanosat i kam larë dhe i kam sterilizu mirë,
i kam sterilizuar në temperaturë 150 gradë për 15 minuta dhe tash i kaloj specat e zbuktur, gjysmën, ndikon rreth 600 gram të njëra, 600 të tjetra. Kështu në këtë mënyrë mbushit të dy kavanosat me speca. Kam mbushur kavanosat me somborka, nuk nevojitën mas më madhe specave për arsye sepse lëngu është më i sheshëm dhe për këtë arsye quhen speca me lëngë, dhe se cili kavanos vendosi nga një mbajtse, kështu që specat të qëndrojnë në në qumshti ku t'ja hedhim. Pasi kam bërë mbushjen e kavanosave me specat, tash do bëj vlimin e qumshtit, mirë po, në enën ku do e vloj qumshtin njëherë do hedhi ujë, dhe do bëj vlimin e ujit më pas dhe vloj qumshti, në këtë mënyrë nuk ka shansë që të prishë qumshti dhe ena apo të nxerja duhet të jetë e lojit që nuk nxerë, sepse më pas do i vit të shies një erë në që ufëse nxitët qumshti për ene. Dhe i zimzjarin dhe bëjmë vlimin e ujit. Ujit në të nxerë ka fillu që të vloj e largoj mujin dhe hedhim qumshtin. Ta shtojmë në tenxhere qumshtin si që bënën provën me ujet, na u dashin 2 litra me qumsht dhe 2 litra i hedhim kështu në tenxhere dhe i zimzjarin dhe në temperatur mesatare bëjmë vlimin e qumshtit. Qumshti ka fillu që të vloj, e largojmë nga zjarri dhe e lojmë që të ftohet gjerit sa ta durojnë dhecim gishtat e dorës. Qumshti është ftohur gjeri në atë masë sa mund ta durojnë gishtat e dorës, atëherë jashtojna një gotë me kosë dhe dy lukë gjele me krepë, për se cilën litër të qumshti do i hedhim një lukë gjele me krepë dhe masën e përzi që kripa dhe kosi përhapen në përgjithë qumshtin. Pasi kam përzier mirë qumshte, tash dhe shtoj në për kavanose. Pros duhet që të mbushen kavanoset po thua se gjeri në gryk. Kam vendosur mbajtët dhe mbajtët në ndëndimon që specat të qëndrojnë në në lëngun. Mënyrën e njët mbushim dhe kavanosin tjetët. Si që vëreni masat janë fikse të qumshtit, sepse e kemi bërë provën dhe e kemi vërtetuar se sa na duhet. Tash marim kapak. Kapak duhet t'jenë të ri. 3 herë i sjellim nga ana e kundër dhe 1 herë nga ana nga përputhen vizat. Mënyrën e njëjtë veprojmë dhe me kavanosin tjetër dhe i fusim furrë të nxehtë 90 gradë për 90 minuta dhe nuk e hapim derën e furrës për 3-14 orë dhe në këtë mënyrë do mbillen mirë hermetikisht kavanosat. Kavanosat i kam largu nga furra, nuk e kam hap derën e furrës për 14 orë dhe është bërë zërja e kosit si shife, pra kemi fitu të shinë shumë të mirë, e është cila është gati për konsumim pas 2 javësh, kështu mund të ruhet për një vit qoftë vendosim në një vend të freskët, në frigorifer apo në podrom. Është një turshi shumë e sheshme, cila do t'ju shoqëroj gjatë gjithë dimrit kur përgatisni buknore, bukshtëpie, shkon shumë. Kjo është mënyra më tradhshura se si përgatis një turshi tradicionale si gjyshet tona, speca me lëng apo somburka me qumsht dhe kos. Gjithë ju që i përgatisni në këtë mënyrë ju bëfshi mirë, ju falimderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komentet bukura, vinë beqin nga sofra shqiptare, deri në recetën e radhës.